Un kam ardhur këtu me kërkesë të shkruar, mirë po këta kanë vendosur që faktikisht të mos na japin pajisjet, për të cilan kanë kërkuar gjithsesi që të vim ditën e sotme në orë 10. Un besoj që mosdhënia e pajisjeve, edhe pse ishte kërkesë e tyre që ne të vim, se ne nuk i kërkonim, për shkak se e dinim se çfarë mund të ketë në ato pajisje, por pyetja ishte se çfarë kanë gjetur këta. Dhe ne kërkuam që të na japin një raport lidhur me atë se çfarë kanë gjetur eventualisht në pajisjet e që janë marë, janë konfiskuar me 25 shtator të vitit kaluar, kur fatkesisht, pa kur far arsye, është arrestu zotin Asim Haradinaj dhe zotin Isni Gucati. Unë besoj që ka qenë një fjali, cilën ne kemi publikuar dje, që ne kërkojmë që të na njoftojnë se çfarë kanë gjetur në pajisjet e konfiskuara me 25 shtator të vitit 2020. Është në formë të shkruar, do të thotë, që ku e keni, ok, request to come to pick up evidence. E sheni? Unë emrin e zyrtarës qëllimisht e Hoqa, edhe pastaj këta kanë kërkuar që nëse unë vi pa ushtrusin e detyrës e kryetarit, është autorizimi dhe unë jam përmbajtja marrë në ora 10. Mirë po këta në dhanë një sarim shumë të shkurë, që tani nuk janë pregaditur që të në kthejnë pajisjet për cilat në kanë ftu. Thjesht në gjuhën Shqipëm duke që s'ka term tjetër përveç që ta i kanë ra pishman. E pse i kanë ra pishman, ka qenë një fjali se ne kemi kërku që zbashku me këthimin e pajisjeve, cilat i kanë marë para 6 mujve, kanë pas kohë të mjaftueshme besoj, që t'i analizojnë, që t'na japin një raport se qëfar kanë gjetur në ato pajisje. Dhe duket që këtu janë prish matematikat e gjykatës speciale, respektivisht të prokurorit, të prokurorisë speciale në Hagë.